Plazhi Velipojës pritet të ketë disa ndryshime pozitive gjatë këtij sezoni turistik. Mbi 30% e vijës bregdetare do të jetë plazh publik pa pagesë, ndërsa po vendosen edhe 4 plazhe ekonomike të menaxhuara nga Bashkia Shkodër, ku çadrat dhe shezllonet do të kushtojnë jo më shumë se 5.000 lekë. Tek pjesa e plazheve të menaxhueshme do të jetë këtë vit mundësia që përveç plazheve private dhe stacioneve siç i quajmë private, të kenë mundësi edhe bashkitë të menaxhojnë plazhe me pagesë. Për këtë sezon Bashkia Shkodër do të ketë 4 plazhe të menaxhuara me pagesë, të cilat janë të shtrira 3 në Velipojë dhe 1 në zonën e Rriollit. Ne jemi në proces për fillimin e mobilimit të tyre plazheve me çadra, shezllonet përkatëse. Është pak a shumë menduar dhe përcaktuar një çmim që nuk do ta kalojë masën 500 lekë për sa i përket plazheve publike me pagesë, edhe dua ta ritheksoj sërish që kjo nuk cënon absolutisht plazhet e lira dhe plazhet pa pagesë. Ndërkohë në plazhet private do të ketë çmim konkurrues, me tavan maksimal jo më shumë se 9.000 lekë. Bashkive përmes këshillave bashkiake i jepet e drejta që të përcaktojë një çmim tavan për plazhet private. Kjo është për një sër arsyesh për të bllokuar spekullimet, për të ndalur pak atë rritjen e çmimeve ndoshta shpeshherë të pa bazuar në kosto, edhe ne si Bashkia e Shkodrës kemi hapur dëgjesën publike e cila do të zhvillohet me datë 21 maj të këtij muaji, për sa i përket përcaktimit të çmimit tavan. Pra bashkitë kanë të drejtën që të vendosin çmimin tavan me cilin operatorët privat mund të funksionojnë. Çmimi tavan i propozuar në dëgjesë publike që do të integrohet pastaj edhe në kontratat e operatorëve privat është në vlerën 900 lekë të reja. Pra ky është çmimi tavan i përcaktuar ku operatorët ekonomik sipas kërkesës, sipas asaj tregut që do të jetë për gjatë këtij sezoni, do të vendosin çmimin e tyre në bazë të kërkesës edhe në bazë të mundësisë, por gjithmonë pa kaluar vlerën 900 lekë të reja për çadër dhe 1.500 lekë të reja për strukturat që janë në formë gazeboje. Në këtë zona po vendosen pedana aksesi, tualete publike, sinjalistik orientuese dhe shërbime të tjera për pushuesit. Në mbledhjen e Komitetit të Menaxhimit të Turizmit në Qarkun Shkodër, nga përfaqësuesit e menaxhimit të Bregdetit u raportua se janë dhënë 42 leje për shfrytëzimin e plazhit në Velipojë, ndërsa procesi vijon dhe po mbikëqyret nga Bashkia e Shkodër. Operatorët turistik duket se janë në përgatitjet e fundit për nisjen e sezonit, ndërsa problematik edhe këtë vit mbetet mungesa e fuqisë punëtore.